Një sulm me thikë në qendër të Solingenit në Gjermani shkaktoi 3 viktima dhe 5 të plagosur. Policia ka arrestuar një të ri si të dyshuar të kësaj ngjarje, ndërsa nuk përjashtohet mundësia e një sulmi terrorist. Tre persona humbën jetën dhe 5 të tjerë u plagosën në një sulm me thikë në sheshin qendror të Solingenit në perëndim të Gjermanisë. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:45 teksa mijëra persona ndodheshin në shesh për të marrë pjesë në aktivitetet e organizuara nga autoritetet lokale me rastin e 650 vjetorit të themelimit të qytetit. Ky filmim tregon trupat e viktimave të mbuluar në vend ngjarje pas ardhjes së ambulancave dhe policisë. Të vrarat janë dy djem dhe një vajzë, të cilët dyshohet se kanë qenë në shenjestër të sulmit. Policia arrestoi një të ri si autor të dyshuar për sulmin. Ai u arrestua në banesën e tij jo shumë larg sheshit, pasi dëshmitarët njoftuan policinë. Mediat gjermane njoftojnë se arrestuari është me precedent penal. Nuk përjashtohet mundësia e një sulmi terrorist, por policia pritet të japë detaje pasi ta marrë atë në pyetje. Kancelari gjerman Olaf Scholz dënoi sulmin dhe kërkoi dënimin më të ashpër për autorin.